Ndërkombëtarët në bisedime që i kemi edhe po dhe deklaratet që i dëgjojmë, nuk shohin alternativë përveç Vučićit tek opozita në këtë rast në Serbi. Pra ata mesatë do të pranojnë që të diskutojnë me Vučićin, do të pranojnë Vučićin si partner dhe nuk presim që të ketë ndonjë ndryshim të qëndrimit të ndërkombëtarëve karshi Vučićit apo Serbisë në përgjithësi, edhe në procesin e dialogut mes Kosovës edhe Serbisë. Pra Vučići do të mbetet partner edhe i ndërkombëtarëve e kjo detyrim punonte edhe Kosovës që ta pranojë si Kosovës i Leverdis që të ketë përsëri Vučić pjesë të dialogut, sepse shumë pak në të shkuarën Serbia është përfaqësuar nga Dačić, por më pas ka ndjekur Vučić. Po, edhe të jemi të sinqert, në fakt, Denisa, nuk është se dikush tjetër nga liderët e opozitës ka folur shumë për Kosovën dhe është dukur ndo një alternativë më e mirë për Kosovën. Kjo është lajmi më i keq në fakt për Kosovën, jo vetëm në këto zgjedhje, por që disa palë zgjedhje që organizohen në Serbi, asnjëherë nuk ka dalë një lider politik, qoftë nga pushteti, qoftë nga opozita, që ka shprehë një qëndrim ndryshe. Është e vërtet që është ai Çedomir Jovanović i Partisë Liberale, po ai asnjëherë nuk e kalon pragun që të hyjë në parlamentin e Serbisë. Pra, jemi duke folur për politikanët në Serbi të cilët kanë një peshë politike. Kur është puna te Kosova, të gjithë pak a shumë janë të njëjtë dhe Kosova edhe në këtë zgjedhje nuk ka pasur çfarë të shpresoj, pra nuk ka pritur ndonjë ndryshim të madh. Prandaj është me rëndësi qëndrimi që ta marrin ndërkombëtarët, karshi Vučićit, karshi tërë procesit të zgjedhjeve, prandaj ishin të mirë ardhur ato vërejtje që i dhanë ndërkombëtarët, dhe shpresoj që të ketë një vëmendje më të madhe drejtuar Serbisë që t'i tërhiqet vretja Serbisë për nivelin e ullit të demokracisë, për sjelljen e përgjithshme të Serbisë, edhe karshi Kosovës, edhe si një kandidat, vend kandidat i mundshëm për BE. E që kjo pasaj të reflektuat pozitivisht edhe në raportit në dialogun mes Kosovës e Serbisë. Dhe ne kemi pritur gjatë, zotë Arifa, ndonë se tashmë do duhet presim edhe vitin e ri 2024 për të parë riktimin e diskutimeve, ndoshta të një takimit të radhës Kurti Vučić në Bruksel pas atit të fundetorit. Por, deri atëherë, e vetmja pikë që lidh Kosovën me Serbinë është draft statuti i asociacionit. E sa ko publiku nuk di më shumë nga e sa i është ofruar nga partitë politike, nga ai sa është publikuar, vëmendja është vendoset automatikisht tek opozita. Prej javësh edhe PDK, sikurse edhe partitë e tjera opozitare kanë në dorë draft statutin për asociacionin. Pse zoti Arifa ende nuk ka një qëndrim për të nga Partia Demokratike e Kosovës? Pajtoheni me atë që ndërkombëtarët kanë propozuar apo keni shqetësime? Ajo që intereson PDK-s është se çfarë ka ofruar qeveria dhe cili është verzioni i qeverisë. Ajo që është prezentuar deri tani është verzioni drafti i bashkisë ndërkombëtare për statutin e asociacionit komunave me shumicë serbe. Neve na intereson normalisht të shohim se çfarë ka kërkuar pala kosovare, çfarë kërkon, çfarë insiston, cilat janë bjetë kuqe të qeverisë Kosovës, e vetëm atëherë ia vlen që të diskutojmë në fakt, se ajo është çfarë është me rëndësi për neve. Çfarë kërkon Kosova, çfarë nuk do të pranoj Kosova dhe si do të ecë Kosova përpara. Nuk ja vlen të diskutojnë draftet që janë ofruar e të cilat besojmë që ndoshta pas diskutimeve me spalve dhe kanë mundu të ndryshojnë. U bë shumë zhurmë për draft statutin, da ju pyeta, sepse ka patur edhe deputet të PDK-s që thonë se nuk kanë mundur të shqyrtojnë draftin, sepse nga drejtuesit e partisë nuk i është mundësuar. Ndaj, akuzuat qeverinë se mbante draftin sekret për javë të tëra, por duke se të njëjtën gjë po bëni dhe ju. Pyetje me vend, por në fakt partia ka marrë draftin pasi që është drafti është botuar në përmediat. Kështu që çdo kush ka mundur ta lexojë në përmediat e Kosovës, draftin edhe në mediat e Shqipërisë, vetëm avoni është dhënë në fakt partisë dhe nuk ka pas ndonjë arsye që të shpërndahet më shumë kur vetëm se ka qenë në domenin publik drafti i ofruar nga ndërkombëtarët. Dakor, duket zotë Arifa sikur ka rënë pak energjia qoftë edhe si kundërshtuese si parti në opozitë dhe këtu nuk flas vetëm për këtë periudhë prak festash. Ka një aksion që do të ndiqni ndoshta nga janari në vijim, qoftë në raport me qeverinë apo edhe me rolin që në tërsi opozita në parlament dhe jashtë saj do duhet ketë në politikë bërjen e Kosovës?
Në fakt, opozita shumë e interesuar që të fokusohet në tema që janë shumë të rëndësishme për qytetarët e Kosovës. E përmendet me shumë të drejtë që në vëmendje ka qenë draft statuti, dialogu, procesi dialogu në përgjithësi, po shumë pak folet për ekonomin, shumë pak folet për arsimin, për shëndetësin, ndërsa në anketa që bën, jo vetëm nga partit politike, po dhe nga organizatat ndërkombëtare që janë në Kosovë, shqetësimet kryesore të qytetarëve të Kosovës janë ekonomia, çmimet në përgjithësi, pastaj edukimi, arsimi në përgjithësi ose një ardhmë më e sigurt për fëmijët e tyre. Këto janë tema për cilat nuk po diskutohet as pak, edhe këto janë temat të cilat PDK-ja synon që t'i sjellë në debatin shoqëror në Kosovë, edhe në kuvend, po dhe jashtë kuvendit të Kosovës. Dakor, do të ndjekim, të paktën keni patur diskutime në parlament për buxhetin, gjë që në Shqipëri ka munguar prej javësh sepse është pamundësuar jeta parlamentare. Të paktën Kosova vazhdon ta ruaj këtë traditë pavarësisht kundërshtive. Zoti Arifa, ju falenderoj shumë për kohën dhe do të kemi mundësi që ndoshta të ndajmë një tjetër bisedë pa mbyllur vitin apo pse jo janarin tani nisim bashkë. Ju falenderoj. Festa të gëzuara. Me shumë çep. Po. Mirupafshim, gëzuara.